Allah, emri më i bukur i Zotit Xhelle Xhelalu, që ditën kur më ka lind nëna vallahi nuk ka digju ki vesh emër më të bukur se emri Allah. Nuk përmendet në pak, vetëm se jep bereqet. Nuk përmendet në ngushticë, vetëm se e zgjeron atë. Nuk përmendet në borxh, vetëm se e pagon atë. A e kini pa o ju robër të Allahut, se sa herë që e kemi një hall prej halleve të dunjas themi ja Allah, sa herë që e kemi një borxh prej borxheve të saja themi ja Allah, sa herë që ndonjëri prej nesh ndoshta nuk ka fëmijë dhe shkon në lindje dhe në perëndim dhe e bon kontrolla dhe sheh se nuk do të ketë më fëmijë, ai thotë ja Allah, Allah, emri më madhështor i Allahut tebareke ve teala, që të gjithë emra dhe cilësitë e Allahut xhelle ve ala kthehen tek emri Allah, i vetmi i cili emërtohet me këtë emër dhe nuk lejohet që askush të emërtohet me emrin Allah. Vjen prej fjalës el ilah në gjuhën arabe që do thotë el ma'budu bil mahabbati wal khudu', ai i cili adhurohet me dashuri dhe përulje. Wallahi, o vëllahu im, sa herë që përmendet emri Allah, vetëm ngjallet në zemrën e çdo njëri prej nesh dashurinë për Krijuesin. Sa herë që përmendet emri Allah, ngjallet në zemrat e çdo njëri prej nesh përulja dhe nënshtrimi para të Madhit Allah tebareke ve teala.